بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سنت إن شاء الله دو تلاسم بني تيم që vërtet është prej temave që se cili prej nesh do t'i kushtoj rëndësinë të veçantë. Edhe ta trajtojmë edhe të flasim rreth kësaj teme në mezhliset tona të veçanta, po edhe në mezhliset tona të përgjithshme. Po do t'i kushtojmë rëndësi në maksimum kësaj teme. Dhe kjo temë është për një fenomen që është përhap shumë dhe thonë kohët fundin mesin e muslimanve, e që është imani dobet, apo dobësia imanit. Pra çdo besimtar dhe besimtare që i bindet Allahut subhanahu wa taala, dohet dhe ka për detyr që me analizu edhe me hulumtu imanin e ti, po me shqyrtu edhe me shiku gjendjen e ti me imanin, se është gjendja ti me imanin, me besimin. Apo shkon imani i ti duke u shtu, e duke u furcu, e duke u rrit, apo është e kundërta e kësaj. Pra imani edhe besimi i ti është duke shku drejt rënjes, drejt dobësimit, edhe drejt paksimit. Dhe pa dyshim se në këtë ko, po edhe në çdo vend ku jetojnë muslimant, edhe në vendin ton, edhe në kohën cilën jemi duke jetu, neve në godasin edhe balafaqohemi me fitnet shumë ta, cilat nga njëherë në godasin qysh në themelet e imanit. Pra fitnet cilat mundohen që ti asgjësojnë edhe ti shkatrojnë edhe bazat e imanit edhe besimit ton. Për këtë arsye, pra besimtari, po gjithashtu edhe besimtari duhet që në këtë kohë, edhe në çdo vend ku ai gjendet, me luftu vetën e ti në maksimum, me një luft të madhe, ndyrë që do thot me qenë në rrugën edhe imanin që kërkohet prej ti. Allah subhanahu taala thon surën Ankebut në ajetin 69, wal ladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin. Ata cilët luftuan për çështjen ton, ne vërtet do t'i uzojmë drejt udhëve tona. Dhe vërtet Allah subhanahu taala është me veprimirët. Po patjetër njeriu do ta luftoj shumë nefsin e tij, veten e tij, ta marr në llogari, ta detyroj dhe ta imponoj veten e tij që ti përmbahet hakit, ti përmbahet vërtetës. Dhe të ketë kujdes të madh, të ruhet shumë prej gjitha fitneve me cilat do thot goditet dhe mballafaqohet. Pra besimtari duhet ta di se imani është gjëja më e shtrenjtë që ekziston. Gjëja më e shtrenjtë në këtë ekzistencë është imani. Pra thesari më i çmueshëm, më me vlerë në jetën e kësaj bote për besimtarin është imani, besimi i tij. Prandaj ai i cili humb imanin, ai realisht e ka humbë edhe jetën e vërtetë, jetën reale. Nga se nuk ka jetë për njeriu, pra në realitet edhe në të vërtetë përveç jetës e cila është e mbushur me iman. Kurse jeta e cila është pa iman, ajo në realitet nuk është jetë. Edhe nëse njeriu ecë me këmbët e tij, vepron me duart e tij, fol me gjuhën e tij, mirë po kjo jetë që shëquin dietarët është jetë kafshërore. Pra njeriu edhe kafshët janë të barabartë në këtë jetë. Pra jetë në cilën, pra njeriu në zemrën e tij nuk ka iman, nuk ka besim. Pra jeta vërtet, jeta reale është jeta e imanit. Jeta në cilën njeriu i bindet e adhuron gjithëmërshëshmën. Dhe e ndjek dhe e pason të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra gjëja më vlerë, më e shtrejtë edhe më e çmueshme në këtë botë, qenë ka imani, me besu Allahu subhanahu teala dhe më ju bind, më ju nështru Allahu subhanahu teala dhe me pasu të dërguarin e tij, edhe me qëndru sa më larg dhe me pas kujdes sa më shumë prej mëkateve, prej gjunave. Allah subhanahu teala surën Anfal në ajetin 24 thot: Ja ju helledhina amenu stegjibu lillahi wa lirrasuli dhe dhaakum lima juhikum. O ju që keni besuar, pra Allah subhanahu teala këto fjale drejton ose këtë urnën ja drejton besimtarve. O ju që keni besuar, përgjegjeni Allah dhe të dërguarit kur ai ju fton drejt asaj në cilën është jeta juaj.
e cila jufton drejt asaj në cilën ju, nëse e pason edhe ndjekni, do të jetoni pra me jetën e vërtetë e reale që thon. Dhe Allahu subhanahu wa taala në shumë vende në Kur'an shpallën që ja ka zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e quan shpirt. Pasi që e hasim në surën Nahl, në fillim surës, Allahu subhanahu wa taala thot ata emrullahi fela tastajiluh subhanahu wa taala amma yushrikun. Urni Allahut, pra kiameti do të vijë gjithsesi. Mirë po ju mos e shpejtani ato, pra mos e kërkani që të ndodhë ma shpejt. Thot, i lavdruar dhe i lartësuar është Allah prej asaj që ata janë veshë në jashëshrun. Pasaj thot, ju nëz zilul me la i kete bir ruhi min emrihi ala me jeshe u min ibadihi. Allah është aji cili i zbret me lekt, pra Gjibrinin a.s. me shpirt, pa me urnin e ti, i zbret këta me lekt cilët pra vinë me shpirt tek ata që dëshiron Allah për obrë vëti, pra të pejgamert dhe të dërguarit. Pra Allah subhanahu taala këto shpallën që lënë ka zbrit Gjibril a.s. të dërguarit e Allah subhanahu taala po e shun shpirt, nga se përmes kësaj shpallje, pra arrim jetën e vërtet të zemrave. Pra jetë e vërtet e zemrës arrihet kur njeriu e mbush pra zemrën e ti me këtë shpallje, me këtë e wahi që Allah subhanahu taala ka zbrit tek të dërguarit e ti. Po në këtë mënyrë, po forcohet imani, në këtë mënyrë shtohet imani dhe forcohen zemrat tona. Prandaj, pra ne e dim që prej akides të helusenit të që imani shtohet edhe paksohet. Pra imani forcohet edhe dopsohet. Dhe përshtimin e imanit ka shkaqe, cilat pra e shtojnë imanin, po gjithashtu kemi edhe shkaqe cilat e paksojnë imanin. Dhe selefi, pra muslimant e parë, muslimant e parë të devotshëm, e kanë ditë shumë mirë këtë gjë. Edhe kanë qenë bindur në këtë që po e flasim. Prandaj edhe i kanë kushtuar që sa më lart rëndësi të madhe çështjes së imanit. Edhe prej tyre transmetohet e therrë shumë të fjalë shumë të cilat tregojnë se si ata pra analizonin apo e shqyrtonin e studionin imanin e tyre, edhe hulumtonin rreth atyre shkaqeve që cilat janë ato shkaqe që shtojnë apo e paksojnë imanin. Cilat janë ato shkaqe që e forcojnë apo tjera që e dobësojnë imanin kështu më thonë. Për këtyn e thereve që transmetohet është fjala Umar ibn al-Khattabit radiallahu anhu, i cili shpesh ju thashtë të shokëve ti, helum mu nëzded imanin. E janë ta shtojmë imanin. Ose në gjeshëm e këto është transmetohet të ajle u nëzded imanin. E janë bashkëme neve pra ta shtojmë imanin. Pra të tullemi, ta përmanim Allah subhanahu taala. Tja kujtojmë njëri tjetërit gjenetin, tja kujtojmë njëri tjetërit zjarin, pa gjehnamin, tja kujtojmë kërsnimet e Allah subhanahu taala edhe premtimet e ti, shpresën edhe frigën në Allah subhanahu taala kështu më radh. Nga se kër ne i kujtojmë gjitha këto, atër kjo pa tjetër të tjetë shkak që të shtohet imani jonë edhe të forcohet. Pashtu Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu ijlisu bina nëzded imanin. Ulumen e janë të ulemi së bashku pra me neve që të ashtojmë imanin. Edhe shpesh lutej, pra Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu, Allahum me zidni imanin vë yakinin vë fiqhan. Vë Allah mashta imanin, mashta besimin, mashta bindjen edhe fikun për të kuptuarit në fej. A.S. Edhe Muadhi ibn Jabalia radhiyallahu anhu thashte ijlisu bina nu'minu sa'atan. E janë të tullemi se bashku të besojmë për disa qaste. Për disa momente, pra të besojmë qëllimi është të ashtojmë imanin. Abdullah ibn Rawaha, radiallahu, shpesh, dhe njërën pishohu të ti që ishën në thtim e mërë të përdorën, përdore, e i thoshte, të ajle u nukmi në saatën, e janë të besojmë për disa qaste. Pra qëllimi është të ashtojmë imanin për disa qaste. Të ajle u felnez kurillaha, fë nëzded imanin bitaatihi l'allahu jazkuru në biman këfirati. E janë i thot të përmenim Allahun, të ashtojmë imanin, edhe në tështë të pra shpesojmë që Allah pësaj të përmen neve duke në i falë gjënohet. Dhe e budër dhaja radionan thoshte, min fiqhi l'abdi e njëllame e muzdedun hua e em mund të kisun. Pri fikut të njëriot, pra pi të kuptuarit fesë, pa që aje ka rritë me kuptu fejnë Allah subhanahu taala mirë, është kër aje edhe në është duke shtu apo duke paksu. Wa min fikhi l'abdi en ja'lima në zëgati shëjtani anna të tihi. Edhe gjithashtu pifiku tina është
që ajë me ditë cytjet e shejtanit, për nga po i vinë, pra që po e nëzitë, po e cytë shejtanit, po e nëzitë me po gjëna, për nga po i vinë këtu, pra me ditë anët, apo shkacet, për nga po i vinë këtu, joshjet, apo cytjet e shejtanit, cilat po e largojnë prej rrugës të Allahut subhanahu. Po besimtari, do të ndalet edhe të meditoj rreth këtyre fjalëve të Ebu Derdas radhiyallahu anhu. Po thot pi fikut një njeriu, pra argument që tregon se ai vërtet e ka kuptuar mirë fenë Allahut subhanahu teala është që çdo gjë që e vepron apo që nuk e vepron e bën këto me fik, me argumente, pra me të kuptuar të fesë të Allahut subhanahu teala, duke shikuar në çështjet e tij, duke shikuar në gjendjen e tij edhe në përfundimin. Ku po e çon? Ku po e çon veprat e tij? Çfarë përfundimi do të ketë kështu më radh? Prandaj profeti njeriu edhe të kuptuarit të drejtë të fesë, edhe të kuptuarit të thellë fesë është kur ai e din, siç po thotë Ebu Derda, është duke shtu apo duke paksu. A është duke shtu imanin, është duke ushtuar imanin i tij apo duke u paksuar. Po kjo është fik, kuptuarit drejtë të fesë. Kur njeriu e din gjendjen e tij, arrin pra me studiu edhe me analizu gjendjen e tij dhe me arrin përfundim, a është duke ushtu imanin e tij apo është duke u dobësu apo duke paksu. Shumë prej njerëzve, pasi që e dim, imani i tij shkon në rënje edhe duke u paksuar, edhe ai nuk i, kjo do thotë nuk i bën kurfar përshtypje atij. Pra dobësohet imani i tij, bie do thonë nivele tolta dhe kjo bie në gabim edhe në gjunohet shumë ta, mirë po kjo fare nuk e alarmon personin ose besimtarin fare, pra nuk e tërheq vëmendjen e tina. Edhe nuk ndalet pra me shiku edhe me kuptu se si është gjendja e tij në raport me imanin. E pa dyshim kjo të regon se, do thot njeriu i cili ka ronë këtë gjendje ka të kuptuar të pak të fejst Allahu subhanahu teala. Ka shkurt pamësi. Prandaj Ebu Derda po thot që pe fikut njeriu, po që ai ka arrit me kuptu dhe me ditë fejnë Allahu subhanahu teala është, kur arrin me ditë se është duke shtuar, pra në imanin e ti, apo është duke paksuar imanin e ti. Umejr ibn Habib el-Khatmi, radiallahu anhu gjithashtu thoshte, el imanu jezidu vë jankus, imani shtohet edhe paksohet. Pasaj e kam pyt, qka do të thot që shtohet imani edhe paksohet, pra e kan kërku bitimi asëqaru. Ka thoni, dhe dhe kërnë Allahe Azza wa Jal, wa hamidnahu wa sebbahnahu, fedalike zijadetu. Kër ne e përmenim Allahën, e bojmë hamd Allahën, pra falendrojmë edhe lavdrojmë Allahën, bojmë të sbih, pra lartësojmë Allahën edhe lavdrojmë, atër, kjo është tënë imanën, këto e shkaqe që është tojnë imanën besimin tonë. Wa idha ghafelna, wa dajjana, wa nesina, fedhalike nuksanu. E na, kër t'jemi të shkujdesur, pra se kujtojmë Allahën, se përmenim Allahën, subhanahu wa ta'ala, i humbim këto qasë dhe këto momente ku ne mundu me përmenë Allahën, subhanahu wa ta'ala, edhe harrojmë Allahën, atër kjo e pakësën imanin tonë. Edhe Alqam ibn Qais an-Nakhai, Allahu mëshiroft thashte, që ka qenë pe tabinëve të mëdhej, apo dietarëve të njohur tabinëve, ka thonë imshu bina nezdet imanen. Ejani tesim së bashku, pra të ashtojmë imanin tonë, po që është ta malar duke kujtu Allahun edhe botën tjetër. Abdurrahman ibn Umar al-Auza'iu, Allahu mëshiroft, është pyetur, ashtohet imani? Ka thonë po, hatta yakuna kal jibal. Imani shtohet deri sa të bëtë sikur se malet. Pra edhe bëtë i fortë sikur se malet, pa edhe i madhë, pa rritët sikur se malet. Pasaj kam pyt, a paksohet imani? Ka thonë, naam, hatta laja bëka min hushej. Po paksohet deri sa nuk betet asgjë prej ti. Në gjajshëm, është transmetuar për imam Ahmedit, Allah më shroft. Po kër e kam pyt, a shtohet edhe paksohet imani? Ka thonë, jezidu hatta jebluga a'las samawati sëbër. Wa yankusu hatta yasira ila asfali safilin as-sab'. Imani shtohet derisa të arrin pjesët më të lartë të qiellit të shtat. Po imani i ri është shumë shtohet saqë thotë arrin nivelin më të lartë të qiellit të shtat. Po skajin e këtij universi, fundin, ku nuk shon më të lartë. Mirpo gjithashtu thotë edhe paksohet derisa të bie në nivelin më të lartë të tokës së shtat, pra në atë pozitën më të lartë të imanit. Dhe e therët dhe transmitimet për sahabeve të abinve edhe imamve, po djetarëve të këti umeti janë të shumë ta. Pra nëse fillojmë i lezu gjitha atër zgjate e devse, mirë po aje që e përmend ose që i lezu për i tyre, edhe pse është e pakt,
besoj që është e mjaftueshme për atë i cili ka jetë në zemrën e tij, për atë i cili ka mirësi dhe hajër në gjoksën e tij. Pra është e mjaftueshme që secili prej nesh pra mos gju prej gjumit edhe dremitin cilën kemi ra. Edhe do thot me shiku edhe me studiu sirën apo biografinë e këtyre sahabeve, shokët pejgamberit sa osam të abjenve, edhe djetarëve të majë dhe të njohër të islamit, se si ata pra i rrinin gati edhe kujdesëshin për imanin e tyre. Po se si ata e analizonin edhe meditonin rrëth fejës e tyre, edhe shqyrtonin pra gjendin e tyre, si është gjendja tyre në apot me imanin. Pra ndaj, pra ata arrinin për fundim që do të mu përpjek shumë, po mundu shumë që me shtu imanin dhe me forcuatëm. Po ashtu do të mu mundu edhe mu përpjek shumë që do hëtë mu largu pishkaqeve cilat të dopsojnë imanin edhe paksojnat. Njëre pje djetarëve bashkohor, pa që ka vdek në shekullin kalum, që është i njohër për juve, pra Abdurrahman ibn Sa'di, Allah më shëroft, i cilja ka dhe një tefsir të Kur'anit, që është për tefsirë më të mirë të Kur'anit, nga se si që dim, pra është tefsir i cili metodën e ka të lehtë, mirë po edhe shprejët i ka shumë të qarta, po nuk është shumë i stërzgjatur këtë tefsirë, që është e zakonshme në tefsirat e djetarëve, ose më fesirin në komentuzet Koranit. Pra shprejët i ka shumë të shkurta e mirë, po me gjithë që janë të shkurta, metodën e ka shumë të lehtë dhe shumë të mirë, pra me këto, me pak fjallë, aja arrin me të shpjegu ty qëllimin e ajetit, apo do thot kuptimin e ti, pra ta sharon edhe ta përmend qëllimin e ajetit me fjallë shkurtë. Po vërtet, këj libër është libër madhështor, po tefsiri i Sa'dit, që arabisht quhet tefsiru el-Kerimur Rahman, fi tefsiri Kelami el-Mannan. Edhe këndi djetarët, pra, këshillojnë që muslimani me lezu sa më shumë këtë libër. Po së vazhdimisht më këthinë me lezu këtë libër. Në këtë tefsir, aje përmend thot, el-Abdu el-Mu'minu el-Muwaffaq la yazalu yas'a fi amrayn. Berobi besimtar, cilët Allah subhanahu taala i ka dhënë sukses, po mendjek rrugën e drejtë, vazhdimisht duhet të përpiqet në dy çështje. Ahaduhuma tahqiqu al-iman wa furu'ihi wa tahaqququ bihi 'ilman wa 'amalan wa halan. E para është të mundohet me realizu imanin, besimin edhe gjitha degët e imanit. Gjitha degët e imanit, edhe vazhdimisht pra të hulumtare kësaj çështje. Pasaj përket dijes të punuarit edhe gjendjes së tij. Po si është gjendja edhe dija edhe të vepruarit e tij me iman. Wa thani as-sa'yu fi daf'i ma yunafiha wa yunaqisuha wa yanqusuha wa yunaqiduha wa yanqusuha min al-fitani adh-dhahirati wal batini. Çështja e dytë është se ai do të përpiqet shumë që mi largu ato gjëra që e kundërshtojnë apo asgjësojnë apo i paksojnë këto degë të imanit. Dorë hopi fitnëve dukshme dhe të padukshme, pa tjashme dhe të mbrëmshme. Do të vazhdimisht pra t'i largoj këto gjëra, cilat e kundërshtojnë apo asgjësojnë apo e paksojnë, i paksojnë këto degë të imanit. Thot wa yudawi ma qassara min al-awwali wa ma tajarra alayhi min athani bi tawbatin nasuh wa tadaruk al-amri qabla fawati. Edhe atë neglizhencën që njerit i shfaqet kohë pas kohë sa i përket çështjes të parë, pra realizimit të imanit dhe degëve të imanit, po gjithashtu edhe guximin e tij që e ka pas sa i përket çështjes së dytë, pra që i ka vepruar ato gjëra që e paksojnë imanin ose e mangësojnë imanin e tij, thotë njeriu këto dyja do të mishëru edhe mi kuru përmes pendimit sinqert të Allahu subhanahu teala. Edhe që njeriu po ta korrigjoj edhe ta premisoj gjendjen e tij, çështën e tij para se t'i kaloj kohën, para se t'i ikë mundësia dhe shansi. Po para se t'i vijë vdekja apo t'i humb pra mundësia që më kthej me pendim sinqert te Allah. Pra për shkakun që në këto fjalë të dihet këtij dietari Allahu mëshiroft, këtij dietari të madh, kemi propona tërheq vërejtjen që besimtari dohet vazhdimisht mi kushtu rëndësi këtyre dy aspekteve ose këtyre dy anëve. Po aspekti i parë sa i përket çështjes që sa më shumë mundu me realizu imanin e tij dhe me shtu imanin e tij, me forcu imanin e tij. Pa njeri do të përpiqet shumë që me plotsu këtë iman. Edhe me punu pra me atë që kërkon imani prej
adhurimeve, bindjeve, ibadeteve, edhe zbatimit të urnave të Allahut subhanahu. Edhe dyta, mu përpjek shumë njeriu që mi largu çështje të cilat të dobësojnë edhe mangësojnë imanin edhe besimin e tij. Dhe kjo, këto fjalë të këtij dietari Allahu mëshiroft, na tërhesin apo na çojnë deri aty që ne do të mi njoft, po për me ditë se si shtohet imani dhe si paksohet imani, atë do të mi njoft dy çështje të tjera që gjithashtu janë shumë të rëndësishme, edhe për cilat ne do të punojmë edhe të përpiqemi shumë që ti praktikojmë ato apo ti realizojmë ato në jetën tonë përditshme. E para është mi njoft shkaqet të cilat e shtojnë imanin tonë. Edhe dyta, do thotë mi njoft shkaqet të cilat e paksojnë apo e dobësojnë imanin tonë. Dhe nuk ka dyshim se shkaqet të cilat e shtojnë imanin tonë, edhe forcojnë ato janë të shumta. Po nëse ne ju tenton apo provon me realizu, atëherë janë shkaqe të shumta. Edhe ne pra e fillum temën për dobësinë e imanit, pse ka dobësuar imani jonë. Kështu që këto po merr në vetëm mënyrë të shkurtër, pra ato shkaqe, të cilat me lejen e Allahut subhanahu teala e forcojnë imanin tonë. Kurse do zgjerohemi më shumë shkaqe të cilat e paksojnë imanin tonë. Po shkaqe të cilat, çu sham që e shtojnë imanin dhe forcojnë të shumta, pe ty në unë me përmend, pa që janë pe më të rëndësishmeve, është me mësu dijen fetare. Pra, njeriu sa më shumë pa is me dije, do bësh me dije në Koranit edhe Sunetit. Kjo është ajo dije që e shton imanin tonë dhe forcon edhe pra imani jonë në shën rroj, edhe po bët imani fort i qëndrueshëm në zemrën tonë. Edhe dyert përmes cilave ne dëpërtojmë edhe pajisim me dije fetare, me dije do bësh me të shumta. Mirë, po këto, për më të rëndësishme që hën këto është me lezu Kur'anin, po librin Allahu subhanahu teala dhe me studiu ato. Pra me meditu rreth kuptimeve dhe domethënieve të tij. Pra Kur'ani është shkaku kryesor për meselesë shtohet imani jonë. Allahu subhanahu teala thot surën Tawbe: "Wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana." Kur atyre ju zbret një sure, atëherë, ka prej tyre që thonë, pra prej atyre që kanë hipokrizinë e zemrët të tyre, kujt prej jush kjo sure jashtaj imanin? Jashtaj imanin. Allah thot, fa emme ledhina amenu, fa zedet hum imanin, ma hum jis të mshirun. So i përket atyre që kanë besuar, atëherë kjo sure jashtën imanin, edhe ata gëzohen. Po gëzohen kër zbret shpalje re prej Allah, atële, sure re. I gëzohen kësaj gjë. Edhe shtohet imani tyre. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Dersa ata cilet në zemrat e tyre kanë smundje, atëherë kjo ja shton po surat reja që zbresin ja shtojnë edhe më shumë këtë smundje. Edhe ata thot i vdesin duke qenë mohus, jo besimtar. Po kjo ajet është argument edhe dëshmi që leximi i Kur'anit edhe meditimi në kuptimet e domethënieve të Kuranit e shtojnë pra edhe forcojnë imanin ton. Allah subhanahu teala në surën Isra në ajetin 9 thot: "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lil-lati hiya aqwam." Vërtet që Kurani udhëzon drejt asaj që është më e mira, që është më e bukur, pra që e premison njeriu në mënyrën më të mirë. Po ashtu thot në surën Muhammed në ajetin 24: "Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am 'ala qulubin aqfaluha?" A nuk po meditojnë ata rreth Kuranit apo i kanë zemrat e kyçura? Po ashtu në surën Nisa në ajetin 82 thotë: "E fela jetë të beruën el Kur'ana wa law kana min 'indi ghayri llahi la wajadu fihi ikhtilafan katira." Apo nuk, pse nuk po meditojnë ata rreth Kuranit? Sikur të ishte ky Kur'an pi dikujt tjetër veç Allahut, atëherë aty do gjenin kontradikta të shumta. Pastaj Allah subhanahu teala në surën Mu'minun tregon për jo besimtarë të cilët pra do të dënohen në botën tjetër dhe do të kërkojnë prej Allahut subhanahu wa taala që pra t'ja u lehtësoj apo t'ja u largoj dënimin. Thotë: "Qad kanat ayati tutla aleikum fa kuntum ala aqabikum tankisun." Juve ju janë lexuar shpallet e mia, jetët e mia. Mirë, po jo vazhdimisht u aktheni çmimin edhe largoheshit. Pra shmangshit prej Kur'anit, prej librit të Allahut. Mustekbirin e bihi sa miran të hëgjurun, duke me mendje madhësi largohesh prej Kur'anit. Edhe duke folur për Kur'anin
si kur për ato tregimet, ato prallat që njerës të i tregojnë gjatë nedve, gjatë dëndve gjatë adimrit. Kështu pra kanë konsideru Kuranin. Pasaj, pasaj a thot, e felem jetë dhe berull kaule, a nuk më meditojnë ata rrës fjales, par asë Kuranit, librit Allahot, subhanallahu. Pa kjo, këto ajet e gjitha që i lexojmë tregojnë se ai i cili ndalet e lexon Kur'anin, mendon thellë rreth Kur'anit dhe mediton, po presion mbi ajetet e Kur'anit, atëherë patjetër që ky Kur'an ka më lënë gjurmë në zemrën e tij, edhe do ta shtojë imanin, edhe do ta forcojë imanin e tij. Qërsat Allah subhanahu wa taala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Thotë kjo është një libër i bekuar që da kemi zbritur ty, pa i bereqetshëm, mënyrë që ata ndalen dhe të meditojnë rrëth ajeteve ti, rrëth vargjeve ti, dhe që të kujtojnë ata cilët janë të meqër, ata cilët logikojnë. Po ashtu prej shkaqeve që ështojnë imanin tonë është që ne të kemë, të ashtojmë dhije dhe njohërin sa ma shumë rrëth emrave të bukur të Allah dhe cilësive ti të përkryrë. Allah subhanahu wa ta'ala thot kul ud'u Allah wa ud'u ar-Rahman ayyama tad'u falahu al-asma'ul husna. Thuaj lutën e Allahut apo lutën e të gjithëmshirshmit, me cilën do emër që e lutni Allahun subhanahu wa ta'ala, Allah dijeni se Allahut i përkasin emrat më të bukur. Po ashtu thon sura Araf, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Vërtet Allahut i përkasin emrat më të bukur, më ndaj lutëni Allahun, pra adhuroni Allahun me këtë emër. Dhe si që din pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë inna lillahi 99 asman 100 illa wahida man ahsaha dakhala al-janna. Vërtet Allah i ka 99 emra. 100 pa një. Prandaj thot kush i numëron këta emrat Allah subhanahu taala do të hyjë në xhenet. Po kush i numëron, çuçi kemi shpjeguar gjatë rresat tonë të tjera, qëllimi është me ditë kuptimin edhe domethënien e këtyre emrave të Allah subhanahu taala dhe cilësitë të përkryera që i përmbajnë këta emra. Po me di që Allah për shembull është i gjithdijshëm, është i mirë informuar, është i madhështor, është i lartësuar, është sundues, pra mbret, është i pasur për çdo tmete e për çdo gabimi. Po më njoft emrat Allah subhanahu taala kuptimet e tyre edhe me punu me këta emra ose me kuptimet që i kërkojnë këta emra, atëherë kjo është pishkaqeve më të rëndësishme, më madhështore që e shtojnë imanin tonë. Po ashtu prej shkaqeve tjera që shtojnë imanin ton është edhe me lexu biografin, pra sirën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe do thot me lexu me reflektim. Po me lexu porullzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edebin, edukatën që e ka pas, akhlakun, pra moralin e mirë, sjelljet, raportet e mira që i ka pas me tjerët. Pra sakrificën që e ka pas pejgamberi sa so shumë ka dhënë, çfarë bamirësie ka pas e kështu me radhë. Kjo gjithashtu është prej shkaqeve që shtojnë shumë imanin ton. Po ashtu, do thotë prej shkaqeve që shtojnë imanin ton është me ditë edhe mirësitë e Islamit, fesë islame. Po se që din feja islame gjithashtu është mirësi. Po çdo aspekt i fesë islame është do thotë është i mirë. Ibadetet cilat na urnon feja islame me to me adhuru Allah subhanahu taala, ibadetet më të përkryera, më të mira, më të bukura. Po ashtu akidet, akidën, çështjet e besimit, cilat na mëson feja islame, pra janë çështjet e besimit, pra që na tregojnë për besimin më të sakt edhe më drejt. Po ashtu ndohon edukatën, moralin, sjelljen e kështu me radhë, pra na mëson për moralet më të larta, më të plota dhe më të bukura. Prandaj nëse njeriu ndalet edhe mediton rreth këtyre mirësive të kësaj feje, pa tjetër që kom jështu dëshuria ti ndaj fesë islame. Kom e dosh ma shumë feje në Allah subhanahu taala, edhe kom u këthy ma shumë ka feje Allah subhanahu taala, edhe kom e praktiku, edhe kom e punu, edhe kom mundu që sa ma shumë, pra me praktiku feje në Allah subhanahu taala. Po ashtu, pe shkaqeve që eshtojnë imanin ton, është me lezu edhe biografinë e selefit, pra muslimanët parë të mirë dhe vëtshmë. Me lezu, pra, sirën, biografinë e shkrimin e Abu Bekrit, Tumerit, Tuthmanit, edhe tjerëve pi sahabeve. Po ashtu me lezu edhe biografinë e tabinëve, po edhe djetarëve të islamin përgjithsi imamve të kësaj feje. Po me lezu sirën e tyre, biografitë e tyre edhe, po mundal edhe me meditura saj rrëth këtyre biografive, edhe me pasë se ata pra kanë qenë shembull praktik të i zbatimit të islamit apo fest Allah subhanahu wa taala në jetën e përditshme
me cilën balafaqohet njëri, dhe që dohët është një gjë që edhe ne kemë mundësi me vepru, ka se edhe ne jemi, ose ata kanë qenë njerë si kurse ne. Po kjo vërtet është tani imanin tonë. Pra ndaj qësh ka thonë një prej njëtarë, pa ka shku një një varë poetik, ka thonë kërri rraleja hadithë hum ja hadi, fe hadithë hum jëzhlu lë fuad e sadi. Përsërit ma sa ma shumë, përsërit ma sa ma shumë, pra fjallë të rrëth tyre, pra rrëth selefit është fjallë, rrëth muslimanë të parë. O te që kërkon të më ozërësht në rrugën Allah. Nga se, do thot, bisedat edhe fjallë të rrëth tyre, e pastrojnë edhe e këthilin pra zemrën e cilë ka fillu të ndryshkët. Pandaj, pra besimtari për lezën sirën e tyre, vërtej që ishtohet imanit, po ishtohet dhe besimtarja, po gruaja besimtare do të me lezu shumë biografinë e sahabijateve, e sidomos nanëve të besimtarve, pra grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa taala surën Ahzab në ajetin e 6 thotë: "En-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." I dërguari është më parësor për besimtarët se sa vetja e tyre. Dhe nënat dhe gratë bashortet e tij janë nënat e tyre. Pra gruaja besimtare do të lexon biografinë e sirën Aishës radhiyallahu anha, Khadijës, Hafsës, Mejmunës, Esmas, Hindit edhe tjera për i grave të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pashtu mi lezu edhe biografitë sahabijate edhe grave të tabinëve. Po gjithashtu, pra, mos më ndalë edhe më këto, po mi lezu që rësan më lartë edhe sirën e shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe tabinëve apo imamëve të sajfie. Po përmes kësajna, përmes lezimit, edhe kur ne i shtojmë një horit rëz sirës se këtyre besimtarët të mirë dhe vëtërëm që kanë jetu në shekuj të parë, atër pa dëshim që pra ne kemi arrit me njofë se si ka qenë imani tyre, pa si ka qenë morali tyre, akhlaku, edebi, pa qëfar raport e mardhane kanë pas me zveti, se si e kanë qëfar fiku, apo të kuptuarit fejës kanë pas ata, e kjo pa dëshim që do të jashtë imanin edhe besimtarit, edhe besimtarës. Gjithashtu, prej shkaqeve që shtojnë imanin tonë është me mediturës, shenjave kozmologjike të Allahs, argumenteve në këtë univers, këtë kozmos që Allah subhanahu teala ka vendosë dhe i ka kriju. Pra mundohet njeriu me mediturës qëllit rrëth yjeve, rrëth planeteve, po ashtu ndrojt kodrat, malet, lumejt, e kështu më radhë. Po gjithashtu njeriu do të mundohet medituar edhe për vetën e ti, ka se në vetë vetën tonë, po mënyrën më të mirë ose më të përsosur që Allah subhanahu teala ka kriju njeriu, ka argument. Edhe kjo e shton pra imanin, besimin tonë. Edhe çysh kanë thonë pra dietarët e mëhershëm, wa fi kulli ayatin lahu shahidun yadullu ala annahu al-wahid. Në çdo gjë ka argument. Po në çdo shenj ka dëshmi që tregon se Allah subhanahu teala është një dhe i vetëm. Andaj nëse njëri ndalët edhe mediton rrëth kozmosit, rrëth qelit, tokës, e kështu më rrëth kriesave që Allah subhanahu teala ka vendosë atë, që është ama të vetja ti, ka se drejkësojnë afton vetë Allah, të të vëfi enfosikum e falat të bësirun, në surën Dhariyat, edhe në vetën e juaj ka argumente, a nuk pëjshihni ato. Po ashtu o thënë në surën Fussilat, në jetin 53, se nurihim ajatin a fil afaki vëfi enfosihim. Ne do t'ja u shfaqim atyre, po do t'ja u mësojmë mi pa jetët tona, shenjat tona, argumentet tona në horizonte, po dhe në vetën e tyre. Deri sa t'ju bëhet të qartë që kë Kur'an është i vërtetë, është fjala e vërtetë e Allahut subhanahu teala. Prandaj nëse njëri pra ndalet me ditën rreth këtyre ajeteve, pra duke me qëllim, pra duke kërkuar të vërtetën, e duke pas për qëllim hajrin edhe të mirën, atëherë patjetër do t'i shtohet imani edhe do të shtohet bindja dhe adhurimi ndaj Allahut subhanahu. Po ashtu pa dyshim, për një gjëra që shtojnë imanin ton edhe forcojnë atë është që ne pra mi u nështru Allahut, mi u bindë Allahut subhanahu teala dhe mi zbatu urnat e tij. Po që është po më lart për fjalët e Habib el-Khatmi edhe tjerë për sahabive radiallahu anhum, ka thonë el-imanu jezidu bi ta'ati lah. Imani shtohet me bindja dhe adhurim ndaj Allahut. Po imani jon shtohet kur ne shtojmë namazin. Po nuk mjafton vetëm me namazin në nafile. Farz po i shtojmë edhe namazet nafile. Po ashtu shtohet me zakat dhe me sadaka. Po jo mund dalë vetëm me zakat, mirë po më shtu edhe sadaka, pra lmosh. Sadaka vullnetarisht.
Jo automatikë e kemi obligim. Imani jo shtohet me tesbih, me tahlil, me tahmid, me tekbir, me lezim të Kur'anit. Edhe çdo adorim me cilin afrohemi te Allahu subhanahu teala. Po çdo vepër që tregon bindje dhe nështrim ndaj Allahu subhanahu teala. Për këtë arsye pra besimtari, edhe besimtarja do të përpiqet shumë që sa më lart që sa më shumë më shtu veprat e mira, gjitha llojet e veprave të mira. Edhe sa më shumë pra më zbatu këto në praktik. Dhe veprat e mira janë tri lloje. Pra janë veprat e zemrës, janë veprat të gjuhës, edhe veprat të gjymtyrë. Po veprat e zemrës, që ne do të më shtu në raport me Allahun subhanahu teala, janë shumë të pyetur, ne është frika ndaj Allahut subhanahu teala. Shpresa në Allah subhanahu teala, dashuria, frikë respekti për madhrimin e Allah subhanahu teala, mbështetja në Allah subhanahu teala të vetmin, kthimi te Allah subhanahu teala me pendim sinqert e me iman e kështu me radhë. Vepra të gjuhës, çuçi për më lart me botë tasbih, me botë tahmid, tekbir, me urdhnu të tjerë për të mirë, me ndal për veprat mira, me ndalu për veprat të këqija, me lezu Kur'an, këto janë pra adhurime të gjuhës. Kurse veprat e gjymtyre i përmenon pra më lartë sadakaja, namazi, zekati, me ecë pra drejt e vendeve ku ka bindje ndaj Allahut subhanahu teala, gjitha këto pra ashtojnë imanin e njerëzit. Këto ishin pra në shkurtimisht ato çështje që nëse njeriu i vepron ose i shton së bashku me to shtohet edhe imani i tij. Dërsa sa i përket paksimit edhe dobësimit të imanit, pa dyshim që edhe kjo ka shkaqe të shumta. Edhe kërkohet pra për besimtarit që mi njoftë shkaqe se cilat ja paksojnë apo ja mangësojnë imanin e tij. Edhe për çdo besimtar gjithashtu kërkohet pra ka për detyrë që mundohet edhe të përpiqet shumë që mi njoftë cilat janë këto shkaqe. Pse pra njeriu do të mi njoftë shkaqe cilat ja paksojnë imanin, mënyrë që të ketë kujdes për tyrën edhe të ruhet. Po që shka thonë, poete, araftu shërre, lali shërre, walakin li të vëkkihi, fa inna men lem jari fi shërre, minë nësi ja ka ufihi. Sa të kam njoftë të keshen, njo për me vepru të keshen, mirë po më rujt prej saj. Gëse aj që nuk e njëtë të keshen, shërën, prej njerëzve, aj bijen e të. Pro këtë arsye, pra besimtare dhe besimtare do të mi njoftë të qështje, të shërre, të këshia, cilët ja paksojnë imanin, mirë që me pas kujdes edhe mos mi vepru ato, më rujt prej tyne. Edhe djetarët e kanë sëqaru, pra, i kanë sëqaru ato qështja, po gjëra që e paksojnë imanin tonë. Mirë po, për gjëra kryesore që e paksojnë imanin tonë, është mi braktisë, ose mos mi vepru ato shkaqe që e shtojnë imanin tonë që i përmenu më lartë. Po nëse ne nuk i veprujmë të shkaqe që e shtojnë imanin tonë, atëherë, imanin nëse nuk shtohet, atëherë ai bie edhe paksohet. Pra nëse njeriu tregon mos përfels neglizhent në këto çështje që e shtojnë imanin tonë, atëherë kjo patje të si rezultat ka me sjell që do të topsohet imani i tij. Po nëse ai tregon neglizhencë i përket veprave të mira, mirësive, hajrateve, bamirësisë, adhurimeve e kështu me radhë, domthonë urnave të Allahut, atëherë kjo padyshim fashysh sa si rezultat ka me sjell që imani i tij do të topsohet edhe do të bie, do të paksohet shumë. Pastaj sa i përket shkaqeve që e shtojnë imanin, që e paksojnë imanin apo faktorëve që ndikojnë në paksimin e imanit dhe mangësimin e tij, po janë të shumta dhe të lloj-llojshme. Mirë po, ne mundemi përmbledh këto në dy grupe kryesore. E pasaj për këtyre dy grupe kryesore degëzohen këto shkaqe të cilat e paksojnë ose mangësojnë imanin tonë. Sa i përket grupit të parë, pra janë shkaqet mbrendshme. Janë faktorë që janë mbrenda njeriu në veten e tij, të cilat ndikojnë në drejt për drejt në paksimin e imanit të tij. Kurse grupi i dytë janë shkaqe të jashtme apo faktorë të jashtme të cilat pra ndikojnë në të njeriu në paksimin apo mangësimin e imanit të tij. A inshallah për këtë pjesë, pra për shkaqe të cilat e paksojnë apo e mangësojnë imanin ton, që mos më zgjat deri më shumë do të flasim në dersën e ardhshëm, pra ne jau nash me Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.